Përshëndetje të dashur miq, dhe mirë se erdhët në emisionin e 201 këtu me trash. Më njëherë të rikujtojmë mënyrat tona të komunikimit, kemi adresën tonë të thjeshtë për radio televizion publik shqiptar dhe atë të emailit shkruaj@trocit.eu.com dhe ju bëjmë ftesën që të na shpjegoni për shqetësimet që keni, problemet që keni sepse neve do të qëndrojmë afër për zgjidhjen e problemeve apo shqetësimeve që ju keni. Ju jo vetëm bëni një pjesë e emisionit tonë nëpërmjet emailëve apo letrave që na dërgoni për problemet që ju keni, por ndihmoni shqetësimet, por edhe ndihmoni reporterët tanë të gjejnë një problem të pikasin ndonjë shqetësim apo pse jo edhe aktivitet shumë të rëndësishëm që jep diçka për çështje. Po për më tepër, në qoftë se kemi mundësi sigurisht të gjejmë edhe një zgjidhje problemit që ju bënë në paraqitje. Dhe emisionin e 201 do ta nisni më njëherë me një problem fatkesisht, edhe pse shkolla ka 2 muaj që ka filluar, vazhdon të ketë probleme me shpërndarjen e teksteve. Dhe ky është një problem mjaft i madh Genti, sepse nxënësit vazhdojnë akoma që të marrin shënimet, bëjnë fotokopje dhe mungesa e teksteve sigurisht që vështirëson edhe orën e mësimit. Këtë problem na kanë bërë evident reporterët e Peshkopisë, por që sigurisht ky problem nuk qëndron vetëm në Peshkopi. Sigurisht ka edhe në shumë qytete të tjera, por megjithatë ne sot do të ndjekim qytetin e Peshkopisë. Ka kaluar gati një muaj e gjysmë mësim e ka mungesa të teksuara në tekstet shkollore. Për këtë, ne intervistuam disa nxënës dhe për të ditur më mirë gjendjen, mësuesin e informatikës të gjimnazit, i cili është marrë në këtë proces që nga fillimi. Si pare që të gjendja e nxënësve me pajisin e tyre të teksteve shkollore? Përse për këtë nxënësve me pajisin e libëve në shkollën tonë, shkollore mesme, publisshme, sejtë e rrenë, normalisht është e kënaqshme, por duhet të them se mungojnë disa nga tekstet kryesore të kësaj shkolle. Për shembull, të themi që viti i parë i mungon teknologjia dhe informatika, ndërsa viti i dytë mungon gjeografia, letërsia. Mund të themi që në vitet e treta mungon matematika peshnish, po të natyror. Gjithashtu, vitet e katra kemi një mos paraqitje të librave të profilit natyror. Kemi vetëm një pjesë shumë të vogël, mund të theksojmë që nga libra që nuk kanë ardhur kemi letërsinë e vitit të katërt, profilin natyror dhe gjeografinë e fortë të profilit. Si më ndonë dhe në fund, cilat janë arsyet që ky proces po çalon edhe ku të përfundon? Ne me sa kemi besëduar me bibliotekën me të cilën kemi bërë kontratat, ato thonë që ne përpër kësor është vënimi të ministria. Pese. Po, unë jam 22 dhe kam shumë mundese për tekstet shkollore. Një nga ato tekstet janë gjeografia, është letërsia, teknologjia dhe shumë tekstet tjera. Si apo në përgjimtuar të tekstet dhe si të nërë në mësime të shkëmi tekstet? Përgjimtuar të tekstet mësuesi në jetë shënime, duhet të mbajmë mend edhe gjithashtu edhe shpjegime të mësuesi. Mënyra tjera për të mësuar nuk ka. Ose për të marim dyrat e vjetër nga nxënësit tjerë, marim me fotokopje shumë. Mungesa në tekste shkollore? Po, kemi mungesa. Në mungoj disa libra, si matematika, ekonomia, historia. Si është të bërë një orë në mësimit pa tekste dhe si bërë të të duar? Orë në mësimit pa tekste, kërësisht e organizojnë me shënime, e sa mund kapim nga fjallet të mësusit, dhe mund marim do libra që nga të nëzësit e kriviti. Nga në dyrët të drejtorisë, për ma drejtuar në diku tjetër, duke na thënë që presim nga ministri arsi. Shpresojmë që dikush të kujtohet se s'ka tekste, e se ne duhet të marim dije. Do të flasim sërish për problemet e shkollës, edhe pse shkolla ka gati 2 muaj që ka filluar, është shoqëror sërish me probleme. Nga qyteti i Durrësit do na vikë sa herë problemi i mbipopullimit të klasave dhe veçanërisht në shkollën e infrastrukturës të këtij qyteti. Viti i shkollor ka sjell një mbipopullim të gjimnazit në Infrashi. Ky fakt ka ndikuar në lindjen e problemeve të shumta. Duhet të dorëzohemi përpara kësaj situate apo të kërkojmë zgjidhjen e problemit? Sa mendojnë nxënësit dhe mësuesit për këtë gjë? Sa probleme ka shkaktuar mbipopullimi i klasave? Të mendoj se duke qenë se klasa Kalojmë në qytetin e Gjirokastrës dhe do të flasim për një djalë 17 vjeçari i cili quhet Laerti. Laerti ka një pasion shumë të veçantë, do të thoya që janë kompjuterat, por veçantia në pasionin e tij nuk janë thjesht kompjuterat, sepse siç dihet tashmë çdo i ri ka pasion kompjuterat, por ai ka diçka shumë të veçantë sepse din ta ndërtoj kompjuterin nga fillimi deri në fund dhe për më tepër ai ka ndihmuar edhe shkollën e tij në laboratorin e informatikës. Për më gjë ndjekim kronikën. Vendosëm që kësaj herë, në përmjet kamerës sonë, të sjellim tek ju një personazh mjaft të njohur për qytetin tonë.
duket e pabesueshme, por është e vërtet. Larti sot është 17 vjeç dhe është në gjendje të ndërtojë një kompjuter nga Aja. Është e rallë për një person në moshën e tij, që ka filluar të merret me kompjuterin që në moshë tepër të vogël. Sa vështirë është të migrosh në mënyrë legale, pra të largohesh jashtë me dokumentat të rregullta, pasi dihet që emigrimi ilegal ka shumë probleme të tjera, qoftë me anë të dokumentave, qoftë me mos rikthimin më në Shqipëri etj. Ti e din mirë këtë punë. Po tani unë shkova për emigrim, unë shkova për shkollë. Gjithsesi, do doja të theksoja se Shkodra edhe Kuksi kanë numrin më të madh në Shqipëri. Për emigracionet në shtetet Angli dhe Greqi. Për emigracionet ilegal. Gjithsesi ne ndjekim takimin e zhvilluar në shkollën Avzin Nela në Kukës. Pak javë më parë u organizua një takim me gjimnazistë të shkollës së Tani do të shkojmë në qytetin e Korçës, ku ndryshe nga reporterët e qytetit të Kukësit, të reporterët e qytetit të Korçës i kanë rënë pa këmbë, të themi kështu. Pse i kanë rënë këmbë, çfarë kanë ndodhur? Po dje na kanë sillur. Patjetër, do të thonë që i kanë rënë këmbë, kanë bërë një gjë kështu të hatashme, që duhet ta shohim me shumë kuriozitet. Vox Pops më kanë bërë. Me ta sqarojmë edhe për publikun se çfarë janë Vox Pops. Janë intervista të shkurtra që marrin opinione të ndryshme individëve që ndodhen në rrugë. Për shembull, ti ishe një ditë në dalun të bëj Vox Pops dhe të marr ti një intervistë. Për shembull, për shembull, për temën që kanë marrë edhe sot reporterët e qytetit të Korçës. Ata kanë folur për bashkëtesën dhe për martesën. Çfarë është më mirë, të bashkëtosh apo të martosh? Ti si mendon? Po mirë, tash martesa është çika rënd, gjen ti kupton që shumë të tjerë në bashkëtesë është më mirë. Jo, sepse këto reporterët e qytetit të Korçës, domethënë nuk është puna se kanë pyetur vetëm të rinj, por kanë marrë opinione edhe nga njerëz në moshën e thyer, njerëz në moshën e tretë. Vetëm aty marrë. Ne pisim edhe kelën edhe Adin, po nuk janë moshën e tretë. Jo, pa ato e kanë bërë. Si është mirë, bashkëtosh apo të martosh apo? E kanë bërë zgjedhjen ato tani, janë janë në Monaza. Janë në Monaza. Gjithsesi ne ndjekim mendimin që na vjen nga qyteti i Korçës. Jeni për martesë apo bashkëtej? Jo, beqa. Aty afër. Po ju martesës. Se mendoni që bukura është qatë e këti qyteti, po ku i nxjerr do të thoni jo. Në konkursin e bukurisë, Miss dhe Mr. Dusi. Po vërë që se nësë kemi marrë pjesë, po e përnë qepin vetës. Nga i nëzirë. Ja, shku i nëzirë. Tisë si, pra, e the që vitë për vitë dalin nga dy përvesus të bukurisë, të cilët pasaj vazhdojnë konkursin e tyre në një konkurs... Miss dhe Mr. Albania. A, shu që është në komtar, pasaj me kismet, vazhdojnë të ndërkomtar, po bë. Në qopë se Tisë në ndjekim të hap të parë këtyre. Jo, do të theksoj edhe diçka që tashmë është bërë një traditë ky konkurs bukurie në qytetin e Durrësit. Po. E ndjek. Si çdo vit, edhe këtë herë u zhvillua spektakli për vitshëm Miss dhe Mr. Durrësi 2006. Të rinë nga shkolla të ndryshëm morën pjesë në këtë aktivitet, duke shpalosur bukurinë mbretërore që i mahnit të rinë dursak. Bizotrimi i larmive të shumëllojshme, ku spikat skena, si kështjell me ngjyrë blu si deti Adriatik. Një punë që e ka fillimin e saj për disa muajsh, dhe që konkretizua në shfaqjen e saj në pallatin e sportit, ishte vërtet një sukses. Salla e mbushur plotë për plot me printer, të afërm por edhe simpatizant të këtyre lloj aktiviteteve. Vajzat e djem konkuruan ndërmjet tyre me veshje të ndryshme, si veshje sportive, elegante dhe gjithashtu me rroba banjo, por vetëm dy prej tyre arritën të rëmbenin kurorën e Miss Durrësi dhe Mr. Durrësi 2006. Se kur të numërojmë se sa kronika kemi sjellë në trotë, të kemi transmituar në lidhje me librin, pra në disa raste kemi pasur problemin që të rinjt nuk lexojnë, janë shmangur nga libri. Kishte edhe raste që lexonin. Po, dhe sipas gjithë këtyre kronikave që ne kemi transmituar, normalisht ne do të themi mjaft se nuk do të merremi më me librin, por kemi bërë diçka. Po jo, se kemi një kronikë tjetër. Ç'është? Dhe që është nga qyteti i Ballçit, reporterët e këtij qyteti kanë shkuar në qytetin e Fierit për të ndjekur një panajër libri që është zhvilluar atje. Libri është rruga për të dituria dhe mençoria. Ai na hap një dritare të re domethënse dhe të rëndësishme për të përcaktuar në një titull edhe për emisionin 201 Troç. Po gjendje dhe ndoshim materiale të llojeve nga më të ndryshme, problematika nga më të ndryshme. Nga më të çuditshme. Jo, pse të çuditshme ishin me të vërtetë shumë bukur, pse jo? Nuk po thot njëri, po edhe çuditshme është e bukur ndonjëherë. Gjithsesi, përpara se ndarme, në rikujtoj edhe njëherë mënyrat tona të komunikimit, kemi adresën tonë të thjeshtë për radio televizion publik shqiptar, emisionin Troç, dhe adresën tonë të emailit, shkruajtroç@yahoo.com. Ku ju ftojmë që të na shkruani dhe sigurisht falenderojmë edhe reporterët tanë që kishin përgatitur materiale mjaft të këndshme. A falenderoj edhe mua që nga ky emision e tutje do të jem vazhdimisht me ty. Patjetër, shumë faleminderit.
Bas kam. Mirë, më pafshin, më sen dysh në dy. Më pafshin.